Me hapjen e listave, sigurisht ka më shumë garsh se çka patur. Dhe gjithë ne që jemi këtu, kemi duke filluar nga tiku, të gjithë, kemi luftuar për hapjen e listave. Ka qenë një betejë e pjesshme. A dhe normalisht hapja e listave, ai do ndodhi ajo që ndodhi me PS-n Tiranë, që kryetari i PS-s së Tiranës nuk u bën deputet. Nuk u arrit të bëjë deputet. Pra, kjo në vetvete, ajo është kjo në vetvete rrit konkurrencën. Besoj që kishte të tjerë që e kanë thyer herë. Kjo rrit konkurrencën, le themi brenda partisë. Patjetër për këtë. Problemi që ndron që këtu na duhet që të gjejmë një mekanizëm më të drejtë të përfaqësimit të vullnetit të qytetarëve. Pse? Nisma thurë ka marr 10217 vota si sot një vit. Po. Dhe nuk u përkthyen asnjë mandat. Kto normalisht në një sistem proporcional kombëtar do profesoreshin me një deputet. Të paktën me një, po. Këtë deputet tani ky nuk ka shkuar në smësturë, i ka shkuar PS-s, i ka shkuar jo, PS-s, i ka shkuar, do kish një prag ajo, po. I ka shkuar diku tjetër. Kabineti do merrte më shumë po të që sistemi hapur. Dakor, po qëndrojmë këtu. Pra kaq do mjaftoni për një deputet. Tani ky nuk do të ishte deputeti në smësturë. Ideja është që 10217 veta nuk janë përfaqësuar në parlament. Se demokracia është përfaqësim. Përfaqësim, po. Pra këta njerëz nuk janë përfaqësuar sot sepse dikush ka bërë disa makinacione. Dhe ky është deformimi kryesor që na ndodh këtu. Dhe kjo dëmton dhe opozitën. Sepse normalisht ai që ka bërë reformën territoriale, ai që ka sistemin zgjedhor, ai që ka dhe mundësinë për ndarë zonat zgjedhore, dal nga dali kopsit ato sipas interesave të vet. Sepse edhe opozita nuk ka qenë prezente në gjitha këto procese. Në gjitha, po, i ka bojkotuar. Kështu që në këtë pikë për t'i krijuar mundësi, qytetarët përfaqësohen në mënyrë më të drejtë, një. Dhe e dyta, për të mos i dhënë një avantazh të paligjshëm atij që është në pushtet, dy, është e rëndësishme që të ndryshoj sistemi zgjedhor në këtë pikë. Pra të kemi një proporcional kombëtar, siç e ka Kosova, siç e kanë vende me madhësi sa Shqipëria, nga pamja e popullatës apo e hapësirës gjeografike, e cila do sillet këto ndryshime të tjera për cilat po flet tiku. Pra, të cilat kanë në thelb krijojnë mundësin e një gare midis partive ose grupeve në shoqëri dhe brenda partive, sepse thelbi është këtu. Ne nuk do arrim dot kur që të eliminojmë qytetarët të cilët duan të jetojnë me politikë, me partitë, me partitë, do të thënë me pjesëmarrjen e parti. Pra ai jeton si numëruz votash. Mbledh një 20 fshatarët e vet aty apo qytetarët e vet, me këta shkon ke partia, i thotë un kam këto 20 vota, këto konvertohen në një, pra ai ka një influencë politike, këto e konverton në një vend punë apo diçka të tillë dhe këta vjedhin, ato që po thoshte ti, ku vjedhin pasurinë e përbashkët dhe e përdorin për interesa lokale të pjesshme. Kjo gjë nuk do fshihet dot. Problemi nuk është nuk janë këta. Problemi është që këta janë të vetmi që votojnë, këta janë të vetmi që mobilizohen politikisht. Pjesa tjetër që është më e lirë, që mendon që mund të jetojë pa ndihmën e shtetit apo të Zotit, ata nuk votojnë. Ata e kanë humbë besimin ke politika. Por edhe për shkak sepse a e kanë parë që alternativat e reja në një farë mënyrë përballen përveç se me një gare pa barabart, me një fushë që nuk është e niveluar. Siç ishit ju pra, siç ndodhi ju. Pikërisht, në shumë dimensione, përfshi resurse, përfshi akses mediatik, përfshi shumë gjëra. Edhe në faktin që sistemi zgjedhor është i tillë që e bën shumë vështirë ta tekalosh. Kësaj pasaj shtoi edhe këto manipulimet e votave që bëhen në nivel